Kreu i grupit të rithemelimit Sali Berisha këtë të hënë vjoj me të tira denoncime për inceneratorët, ish kryeministri Thase Rama dhe Veliaj, kanë marë para nga 10 institucione vendore dhe qëndrore për të kryur pagesa për ato që i cilëson si djegësa. Duhet informoj qyetarët se nga data 4 prill e vitit 2018, gjerë me datën 23 gusht të vitit 2023, Djegësi Veliaj ka marrë nga 16 institucione lokale dhe qendrore 224 pagesa me një total prej 65.9 miliard lek apo 65.9 milion euro, nga të cilat 59.3 miliard lek apo 59.3 milion euro, Djegësi i Velis i ka marrë nga Bashkia e Tiranës. Berisha denoncoi më tej se Rama po merrte një kredi për të rikthyer në projektin e vitit 2013, atë të landfilleve dhe riciklimit. Duhet informoj qytetarët se pasi kanë vjedhur sot dhe shpërdoruar mbi 200 milion euro me djegësat prej cilve asnjë nuk ekziston në funksion, Edi Rama po merë një kredi mbi 100 milion euro, pikrisht për të rikthyer aty ku ishim në vitin 2013, tek strategjia me lëndfile, veçim dhe riciklim. Në deklaratën e kësaj së hënë, Berisha disa herë u bëri thirrje qytetarëve që të ngrihen kundër qeverisë Edi Ramës, pasi sipas tij Aspaku nuk ka fuqinë për t'i goditur. Një 23 vjeçar shqiptar është vrarë pas ditën e së dielës në Itali. Mediat italiane bëjnë me dije se shqiptari është vrarë me armë gjau nga një shtetas algjerian. Ngjarja rënd ka ndodhur në komunën Sirolo, Ancona, para hyrjes në një parkingu. Sipas të rindërtimeve të para të ngjarjes, sherrri i nisur para parkingut ka qenë edhe shkëndija që çoi në vrasje. I riu shqiptar ka ndërhyrë për të mbrojtur një shokun e tij, i cili ishte sulmuar nga algjeriani. Shqiptari në përpjekje për të qetësuar gjagrat është qelluar në gjoks nga algjeriani. Ky fundit ka mundur të arratiset, ndërsa trupi i shqiptarit ka mbetur i shtrirë për tokë i pajet. Pas dy orësh kërkime, policia italiane ka arritur të arrestojë autorin, i cili do të merret në pyetje për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Viktima është identifikuar si Klajdi Bitri, një punëtor 23 vjeçar me origjinë shqiptare, banues në Ancona. Zhvillime të rëndësishme pritet të sjellë vjeshta në Selin Roz, ndërkohë që ethet të ndryshimeve të kabinetit qeveritar janë gjithnjë më të pranishme. Mësohet se Asamblea Kombëtare PS do të mblidhet më datë 4 shtator. Në konferencën e pak ditëve më parë, Rama la të hapur mundësinë e reformatimit të qeverisë, e megjithatë duhet të presim asamblenë e PS-s. Prisni edhe pak ditë, mbledhja e asamblesë së PS-s vjen shpejt, deklaroi Rama më 25 gusht 2023. Po ashtu mësohet nga Asamblenë Kombëtare punimet e së cilës do të nisin në orën 4:30 te kompleksi Xhibraku në Tiranë. Kjo është mbledhja e dytë e Asamblesë Kombëtare të PS-s pas asaj të 26 korrikut 2023, ku shkarkuaj gjithë sekretari ekzekutiv i PS-s, që do të zëvendësohet emra të rinj të cilët do të zgjidhen në Kongresin e Jashtëzakonshëm, i cili edhe ky pritet të mbahet në fund të shtatorit. Në Asamblenë e 26 korrikut Damian Gjiknuri u shkarkua nga posti i sekretarit të përgjithshëm të PS-s. Dhe përgjithsisht në vend të tij si numri 2 i PS, u komandua Blendi Klosi. Bledi Çuçi, i cili u shkarkua nga detyra e ministrit të brendshëm, u caktua kreu i ri i grupit parlamentar të PS-s në vend të Taulan Ballës. Ky i fundit u emërua në postin e ministrit të brendshëm të lënë bosh nga Bledi Çuçi. Teksa sezoni turistik është drejt fundit, të tim ministri i brendshëm Taulan Balla ka zhvilluar një takim me strukturat e policisë së shtetit në pikën e kalimit kufitar Tanit Hodi në Shkodër. Në fjalën e tij, Balla ka përgëzuar uniformat blu për punën e bërë për mbarvajtjen e sezonit turistik dhe të fluksit që ka pasur tek të dyja pikat kufitare, Muriqan dhe Aniotit, si dhe kanë nënvizuar se puna duhet të vazhdojë me të njëjtin ritëm. Që keni zhvilluar deri tani në mbarvajtje të sezonit turistik dhe të fluksit që ka pasur të dyja pikat kufitare që mbulon këtë territor, edhe Muriqani dhe Aniotit, ka pasur një fluks si asnjëherë tjetër.
Po vjen mirë për koordinimin edhe në drejtimin e territorit bosnjaku me policinë kufitare të Republikës së Malit të Zi. Edhe unë vetë qoftë me kryeministin Abazovic, qoftë me ministrin e brendshëm, kam pasur kontakte ku është dashur nevoja për të ndërhyrë për të kaluar në regjim të lehtësuar. Dhe do të them që sezoni s'ka mbaruar akoma, kështu që puna vazhdon. Balla gjithashtu ka theksuar se është shumë rëndësishme që të rritet gatishmëria për të evidentuar çdo lloj forme të krimit kufitar dhe vëmendja të jetë maksimale. Kjo është një pikë e rëndësishme, jo vetëm që lidh Shqipërinë me Malin e Zi, por është pjesë e korridorit blu dhe natyrshëm që i numri i madh qytetarësh europian që nisen nga veriu i Europës zgjedhin për të kaluar edhe në këtë pikë, për të ardhur në Shqipëri apo për të vazhduar poshtë. Kështu që dua t'ju përgëzoj për punën dhe të rrisni gatishmërinë për të evidentuar çdo lloj forme krimit kufitar. Nisem këtu nga disa të dhëna që mora sot për të parë disa natyra të ndryshme të veprave penale të cilat janë evidentuar në vazhdimsi në të pikadimit kufitar. Kështu që ju përgëzoj për punën dhe natyrshëm që si thonë shkodranët, mos u hyq, vetë jam qef, se natyrshëm që rezultatet e mira ju bëjnë herë që duhet vazhdoni të keni rezultatet më të mira.